Përshëndetje nxënës. Ne sot do të zhvillojmë njësinë mesimore, njësia moace milimetri katror nga lënda e matematikës. Fillimisht do të bëjmë një rikujtim. Kemi thënë se njësia themelore e sipërfaqes është metri katror. Edhe metri katror ka shumë fishat dhe nën fishat e tij. Tani këtu kemi paraqitur metrin katror me shumë fishat e tij, si dhe nën fishat e tij. Me qenë se shumë fisha do t'i mësoni më vonë, do vazhdojmë me nën fishat e tij si lloj përsëritje. Decimetri katror, centimetri katror dhe milimetri katror. Sot do ndalemi tek milimetri katror. Këtu kemi paraqitur një katror të madh i cili simbolizon një centimetër katror. I gjithë katrori do të thotë është një centimetër katror. Centimetrin katror e keni mësuar në orën e kaluame. Tash do të ndalemi tek milimetri katror. Fillimisht, ky katror i vogël këtu paraqet një milimetër katror. Një milimetër katror do të thotë që baza është një, edhe pjesa lartë është një që simbolizon një milimetër në katror, katrorin e përgjithësi. Këtu do vazhdojmë tek centimetri katror, ku kemi paraqitur katrorin e madh. Shohim se në rreshtin e parë, në secilin katror, kemi të bëjmë me një milimetër katror. Do të thotë, katrori i vogël këtu simbolizon secilin katror brenda katrorit të madh. Atëherë themi se një rresht, ky rreshti këtu, ka 10 mm katror. 10 rreshta, sepse katrori i madh, i cili simbolizon 1 cm katror, ka 10 rreshta, si nga ana horizontale, po ashtu edhe nga ana vertikale ose nga lartësia. Atëherë themi se 10 herë 10 mm katror na japin 100 mm katror, ose gjithsejt ka 100 katror të vegjel. 1 cm katror, pra, ka gjithsej 100 mm katror. Dhe shënojmë shprehjen. 1 cm katror e barabart me 100 mm katror. Vazhdojmë tutje. Këtu kemi paraqitur shëndrimet. Pa më dhe me parë se 1 cm katror është e barabart me 100 mm katror. Po ashtu edhe anasjelltas. 100 mm katror është e barabart me 1 cm katror. Këtu kemi paraqitur disa detyra se disa shembuj me shëndrime. Në rastin e parë do të kemi centimetrat katror të shëndruar në milimetër katror. Në rastin e dytë do të kemi milimetrat katror të shëndruar në centimetër katror. Vazhdojmë. 2 cm katror është e barabart me 200 mm katror. 7 cm katror është e barabart me 700 mm katror. Dhe 12 cm katror është e barabart me 1200 mm katror. Vazhdojmë nga ana e kundërt ose anasjelltas. 300 mm katror është e barabart me 3 cm katror. 1700 mm katror është e barabart me 17 cm katror. Dhe 2500 mm katror është e barabart me 25 cm katror. Këtu kemi të paraqitur, me qenë se kemi mësuar nga metri katror, ta shohim se 1 metër katror është i barabart me 100 decimetër katror. 1 decimetër katror është i barabart me 100 cm katror. Dhe 1 cm katror është i barabart me 100 mm katror. Ka qësa i përket milimetrit katror? Detyrë shtëpije do të keni detyre numër 4 në librin bazë faqe 117. Miru pafshin!